Masat e vendosura për të parandaluar zgjerimin e mëtejshëm të COVID-19 duket se në disa shtete europiane po japin efekt, ndërsa në disa të tjera vazhdon të dominoj rritja e numrit të rasteve me të infektuar. Mbretëria e Bashkuar është një prej vendeve ku do të shfuqizohet bllokimi mbarkombëtar më 2 dhjetor, teksa do të vazhdoj të zbatoj masat të caktuara në bazë të ndarjes në 3 nivele rrezikshmërie që ka vendosur qeveria në mbar vendin. Një ndarje e tillë do të funksionoj në bazë të numrit të infektuarve që ka secila zonë e Anglisë. Zonat me numrin më të lartë do të vlerësohen si pjesë e nivelit të tretë, që momentalisht përbëjnë 41% të popullsisë. Ndërsa në territoret me një numër më të ulët, do të thotë se qytetarët do t'i nënshtrohen dy niveleve të tjera me kufizime më të lehta. Dy nivelet më në alert do të përfshijnë ndalimin e grumbullimeve të më shumë se 6 personave, si dhe mbylljen e lokaleve dhe restoranteve. Një rënje e numrit të rasteve me COVID-19 është regjistruar në Spanjë, duke reduktuar në këtë mënyrë presionin nëpër spitale. Të dhënat tregojnë se numri i të infektuarve me COVID-19 gjatë 14 ditëve të fundit është duke rënë me një mesatare prej 325.5 raste për çdo 100.000 persona. Qeveria spanjolle pritet të vendosë masa të tjera kufizuese për gjatë periudhës së Krishtlindjes, me qëllim shmangjen e grumbullimeve me rastin e festës. Edhe në Francë, numri i të infektuarve me koronavirus për gjatë javës së fundit duket se është në ulje. Presidenti francez Emmanuel Macron ka bërë me dije se nga mesi i muajit dhjetor do të rihapen dyqanet jo parësore, teatrot, muzeumet dhe kinemat, ndërsa qytetarët do të vazhdojnë të ruajnë distancimin fizik. Ndërkohë, Gjermania vazhdon të raportojë një numër të konsiderueshëm të rasteve me COVID-19, si dhe ka arritur 1 milion persona të cilët janë testuar pozitiv me virusin. Kjo ka nxitur vendin të zgjasë periudhën e zbatimit të kufizimeve deri në janar. Për të luftuar pandeminë, një aeroport në Berlin është në pritje të shndërrohet në një qendër vaksinimi për koronavirusin, që mendohet të fillojë procedurën nga mesi dhjetorit.